Personazhi i kësaj pasmesnate është një personalitet i spikatur i muzikës klasike shqiptare. Dimensionet e tij janë të shumanshme: violinist, dirigent, drejtues, pedagog. Ai është Zhani Ciko. Mirë se erdhe. Përshëndetje, Leontin. Një jetë mbi pentagrame muzikore, si është kjo jetë? Mbi pentagrame sigurisht, aktiviteti, po jetaj s'ka munguar në tita dimensionet e saj, po shumë bukur që të përqendrohemi ke kjo. Është një jetë e cila, sido që vjen historia, sepse jeta ka dallë, jeta është gjithmonë crescendo, diminuendo, si themi në muzikë. Është një kurbë e lakushme, asnjëherë nuk është e njëtrajtshme. Edhe sigurisht në një Shqipëri që gjithashtu ka kurbat e saja, të bërjes si vend, si shtet, si kultur, si muzik, si gjithçka tjetër, brenda ti, është e tillë që është e larmishme, por, me gjitha të, në konkluzion është e bukur. Është një jetë e cila njeriu duhet të di ta jetoj dhe duhet di që të zhytet gjithmonë për të marrë pjesë në të. Kjo është vërtet. Për të parë diçka më tepër, ose për të njohur në mënyrë koncize, ne kemi përgatitur një material për profesor Zhani Cikon, ju ftojmë ta ndjekim së bashku. Zhani Ciko është një personalitet i spikatur i muzikës klasike shqiptare. Karriera artistike e tij nisi solisti violinës me orkestra të ndryshme, dhe atë të teatrit, operës dhe baletit. Në vitin 1967, ai emërohet si koncertmajstër në këtë institucion. Në vitin 1970 jepet posti udhëheqës artistik, ku realizon për herë të parë në Shqipëri Simfoninë 9 të Beethoven. Pas shkëlqimit të parë vjen Plenumi 4, ku ndryshon krejtësisht rrjedha për artistin 27 vjeçar. Në vitin 1973, si dënim për arsye të mosbindjeve antikonformiste dhe mos pajtim me izolimin kulturor të vendit, u dërgua për rjedukim në Patos, mësues në shkollën 8 vjeçare, ku 3 vite më pas gjen gushëllim në shtëpinë e pionerit Patos. 6 vite pas 1979-ës, rikthehet në Tiranë si mësues në shkollën e mesme artistike Jordan Misi e Tiranë, ku nis një jetë re për maestër Zhani Cikon, ku puna me fëmijët e çon drejt dirigjimit. Pas 10 vitesh puni besohet edhe posti i drejtori shkollës e mesme artistike Jordan Misia. Si periudhë ndritur në karrierën artistike të Zhani Cikos, është puna si drejtori i teatrit të operës dhe baletit nga vitit 2003 deri në 2013-ën, ku i dha një shkëlqim institucionit me vënien e veprave të mëdha të repertorit të huaj dhe shqiptar, si në opera, balet dhe ansambël, një vend të veçantë zënë edhe botimet me rëndësi për muzikën shqiptare. Për kontributin e tij të çmuar për muzikë dhe pedagogji është vlerësuar me një sër çmimesh. 2005, Urdhrim Mjeshtër i Madh. 2010, titulli akademik, dhënë nga Akademia Ndërkombëtare Imperialis, Itali. Medalja e lartë Chevalier des Arts et de Lettres, akorduar nga Ministri i Kulturës dhe Informacionit të Francës. 2013, Medalja Nderi, Kryqi Austriak i Nderit për Shkencën dhe Artin, akorduar nga Presidenti i Austrisë. Ky ishte materiali që ishim përgatitur në mënyrë koncize për të parë, sepse jeta juaj është e gjatë, një karrierë e gjatë artistike. Do kthehem pak tek fillesat. Sa ka ndikuar familja? Baba juaj është pikërisht liriku i parë i muzikës shqiptare. Familja është orientuese gjithmonë, sidomos kur është një familje që nëpërmjet kalimit nga ebrezë tek tjetri dhe trashëgon disa cilësi të saj. Kjo, po nga në tjetër, është edhe një barë. Është një barë sepse ti gjithmonë ke një shëmbull që duhet të ndjekësh, kur shëmbulli është edhe frymëzues në këtë rast. Dhe kjo është një barë se thot njeriu që, shiko, unë kam, dhe kjo ka qenë një bindje time, unë kam këto lehtësire, se duke qenë në një ambient muzikor, ku flitesh vetëm për muzikën në gjithë familjen tonë, jo vetëm babai, po edhe daja, më tjetë mama e time, dhe ajo ishte pjesë e këtyre zhvillimeve, edhe gjithë shka, dhe momentet e bukura, edhe momentet kur hajsh një drek, ose bashkarisht, edhe
kontradiktat e brëndshme, duke diskutuar cili kompozitor, jo një piesë mbronte këtë, jo një piesë atë. Kishte shije të ndryshme. Shije të ndryshme, sa që i më thonte shpesh, i thonte, aman mos bërtisni shumë, sepse po na dëgjojnë komshit dhe po thonë çfarë kanë që pozien këto cikot. Kur isha i vogël fare, kur isha, si thosh, në vitet e para, ne ishim në atë periudhë në Korçë, unë kisha lindur në Tiranë, po u transferuar baba në Korçë, aty unë shkonja çdo mbasdite në provat që bënin ato me korin e Korçës në aktivitetet e ndryshme. Në çdo provë kam qenë atë, më pëlqente ndetja atje në provat e këtyre. Më pas në Tiranë, këtu ishte Dajetim Nikola Zoraqi, që studionte violinën dhe minte dhe unë gjithashtu prej atij, si thosh, mora spunton e parë që mos prisnja një mosh më të rritur për të parë zhvillime tjera. Dhe kështu që një moshën 5 vjeçare, duke mbajtur një violinë këthe njërën dhe fillova mësimet në shtëpi dhe pastaj me të vëdhur klasë panë. Ke patur një lidhje shumë të ngushtë me Dajën tuaj. Po, unë isha nipi i parë tyre në një familje, kështu që një familje me motër, me vëllezër, me një rreth aty afër shtëpisë tonë, goxha në Tiranë, dhe më thënë me një rreth të gjërë familjar. Nërsa nga ana babajta, e familjen e kishte jashtë shtetit, kishte jetuar në Rumani, në emigracion, dhe ishte i vetëm. Së fundmi, ju keni restauruar dhe keni gjetur, le të themi, një material të vitit 1967, janë të pakta regjistrimet tuaja me violin? Janë, regjistrimet e mia me violin kanë të bëjnë me repertorin. Mua më pëlqenin, do më thënë që të jo vetëm programi shkollor, po të ati kalonjat, ishte imprinje time. Kështu që në vitet e fundit shkollës mesme, duke pasur edhe ndim konsulenca me profesor të tjerë, njerës intelektual që kishin studuar violinën, kishin qenë të apasionuar shumë, kjo ndikoj shumë që dhe unë të merje një kështu ngarkes shpirtërore për të bërë me seriozitet violinën si artë. Dhe më pëlqen dhe shumë repertori i madh i violinës. Për herë të parë kemi kënaqësinë që të ndajmë së bashku një material shumë interesant ku Zhani Ciko në vitin 1967 luan kadencën e Zoraqit. E ndjekim së bashku. Se materiali, emocione, besoj profesor? Emocione është sepse nga gjithë violina time ka që vjetë. Ky është i vetëmi moment dhe prandaj gjë me veçantë kësaj sepse këtu dëgjoj tingulli tim original, që ka shpëtuar tamam, pa u dëmtuar. Dhe kjo copë qeramike e arkeologjisë time, muzikore, përmban atë që është ndjeshmëria time. Unë këtu kam qenë në violinë dhe prandaj më pëlqente që të është ekspozuar ky moment solistik timi që jam vetëm unë dhe çdo njeri krijon përshtypjen, jo vetëm muzikantët, se çfarë violinisti kam qenë në atë kohë ku pastaj jeta time mori rrugë tjetër. Do të ndërpres pak pasi një miku juaj, dirigjenti Ermir Dizdari, bashkohës, në ndanë disa kujtime mjaft interesante për repertorin tuaj të luajtur në lice, por edhe në filharmoni. Ndjekim së bashku? Në këtë si...
Kam qenë bashkohës me Zhani Cikën në lise artistik, herëtën misi në këtu në Tiranë. Në kamet në mëndje një nga ta koncertet e fundit vitit ku Zhani Cikën në violin, lojti Sarasatën, romancën andaluze, i cila bëri shumë përshtypje dhe në nameti në mëndje, jo vetëm ato gjatë viteve, po edhe sot e kësaj dite. Në konservator me kamet në mëndje, përfjetori i pari krimit të konservatorit dhe Zhani Cikën lujti në atë kohë koncertin për violin të Max Bruch që ishte për moshën, për vitet që kishte, ishte nga koncertet të vështirë, po që pati shumë sukses. Vërtetojmë atë që ju ka pëlqyer gjithmonë një repertor i madh, interesant dhe që vërtet i... Kjo romanca andaluze që Ermiri falenderoj një herë që i mban mend, ka që mirë marrëdhënie tona, një shok shumë i mirë si dhe shumë të tjerë, por me Ermiri kam diçka që do ta them në fillim, se më vjen më mirë të flas unë diçka për Ermiri. Okay. Ermiri në momentin që unë u ktheva në lice artistik dhe më pas disa kohësh, miqtë e mi të liceut në ndritori artistik Gjovalin Lazi dhe Robert Papavrami, që ishte shefi i sektorit, më thani ti shikone, kemi shumë dhënësa talentuar. Edhe du t'i nxjerim dhe këta në dekade, vetëm e mundësi për t'i nxjerë është që të bësh një orkestër me këta fëmijë. Po, unë s'kam marrë, s'kam bërë, në fakt, në patos kisha dirijuar kore, të mdhaja, gjëra, kështu kisha një farë përvoje, dhe i nxora atje. Edhe që këtu Ermiri ishte nga njerëzit që duke qenë atë kohë një nga drejtuesit administrativ në Ministrinë e Arsimit dhe të Kulturës, këtë e vlerësoi orkestrën time dhe ishte faktor që ta lancojmë, edhe pse në fillim ishte në 100 vjetorin e shkollës shqipe në Korçë, me kishit një orkestër të madhe që fëmijë ishte atje dhe më pas edhe jashtë shtetit të bëj propozimet e tija. Kështu që ka qenë një marrëdhënie e ngushtë, njerëzish i besonin në aftësitë artistike të tjera dhe Ermiri gjithashtu. Këto janë momentet e bukura që ke jetuar në violin. Më pas vjen dhe momenti i trisht. Ishit vetëm 24 vjeç kur u detyruat në një lloj forme ja hoqën violinën nga duart. Ishit në teatrin e operës së baletit. Mund të themi edhe në historinë edhe botërore, ndër të rrallët që në moshën 24 vjeç të ishit dhe drejtor artistik. Si ke përjetuar atë kohë? Problemi ishte unë e mërova në opera si violinist dhe brenda një kohë të shkurtër u bëra dhe koncert maestri sa i pari violinist, se nga që kisha dhe arsimin e plot që mori këtë titull profesionalisht. Ishte diçka shumë e mirë, por koha ishte koha kur ishte hequr gjithë repertori klasik, ishte koha e influencës së revolucionit kulturor kinez tek ne dhe disa mase shtrënguese ishin të cilat që ne mbetëm si të shkeq, atë që kishim përgatit në shkollë me kaq pasion të rjetës, kishim mundësi të bënim. Ishte fati madh që unë kisha një kodën që shkryti koncerte. Që të interpretoja. Që unë të luanja, por ishte shumë pak nuk mjaftonte. Dhe në një kohë, kur filluan të interesoheshin nga lartë, se kjo zgjati disa vjetë, që si me ndoni vlejnë, apo zvlejnë kultura botërore që të shërbej edukimit të masave të popullit. Unë isha nga ta që mëra guximin edhe e mbrojta shumë këtë tezë, brënda normave të kohës. Kjo si shduket ra në sy, kjo qëndrim timi dhe argumentimi tim, nga në tjetër shumë muzikant që ishin drejtus në të kohë, disa me embër, embrat e mdhet muzikës, kishin gjetur pozitat e tyre, kishin dal jashtë, kishin krijuar karrierën e tyre dhe s'kishin interes shumë që të për skenën brënda e Shqipërisë. Që të thonin mendime të cilat mi farmasia mundet t'i penalizonin. Dhe ky guximi tim ra në sy dhe megjithëse unë isha një violinist pa qenë si thua, i involvuar në jetën politike, nuk isha as antar partie, as vendi. As familjarët tuaj. Familja time, familje patriotësh, familje artistash, në më thënë të pa angazhuar, të angazhuar shumë në kulturën shqiptare, u thonë për deri këtu shkon dhe po jo politikisht. Edhe po jo karrierë politike nga e cila përfiton të dhe arti, jo, për kundërzi, karrierë artistike nga e cila fiton të dhe politika. Kjo ka që një bindje tona dhe unë isha dakord me një gjithë. Atëherë, atëm propozuan që unë të bëhesha udhëheqës artistik. Mendova gjatë, ta pranoj më së pari për disa ditë, më në fund duke menduar që do ndikonja dhe unë në këtë hapje kulturore, derisa do të kisha mundësitë të tilla,
e pranova detyrën dhe u bëra në atë moshë që jo ishin të ralla, ishte e rast unik. Nuk ka në teatrë, ta sot në asë teatr, që drejtori artistik i tyre tjetë 25 vjeçar. Nuk ndodhë kjo. Edhe sigurisht pata rrethana pozitive shumë, kishte një simpati dhe me ndë një të riu, që është guximtar, që bie dhe violinës, ka një përgatitje, ka një preardhje kështu artistike, familjare, dhe këto ndikuan që unë ta realizoj këtë ëndër në ato vite. Kemi një mikën tuaj. Oh. Besoj se e njihni, është këngëtare lirike, Besiana Mehmeti. Oh. Ka një mesazh për ju. Ah, faleminderit shumë. Kam kënaqësi të flas për një personalitet të rrallë, do të thoja i papërsëritshëm, dhe një mik i madh i gjithë shqiptarëve. Të flasësh për maestron është vështirë sepse është një personalitet që duhet studiuar dhe unë kam besimin e plotë që gjeneratat e ardhshme do të merren thellësisht me krijimtarinë e tij, misionet e tij dhe me tërë veprimtarinë e tij. Kam shumë për të folur, megjithatë, duke lënë hapësirën maestros që sigurisht do të jetë në studio. Un mund vetëm të them që maestro Gianni Cicco është fenomen i veçantë. Maestro Gianni Cicco është një intelektual mbi gjitha, është një muzikant i jashtëzakonshëm, është një adetar shumë i madh dhe mbetet udhërrëfyes për secilin njerëz që pretendon të bëhet artist. Faleminderit maestro për gjithçka që i ke falur kulturës shqiptare. Të duam fort. Kjo është mesazhi i zonjës Mehmeti. Besiana ka pasur babain e vet një gazetar të shkëlqyer që në kohën e kur në 90-të fillova punën në radio, televizion si shef i redaksisë të muzikës atje erdhi koha që atje ekipi i gazetarëve më të mirë të radio televizionit të Kosovës që ishte okupuar tashmë nga forcat serbe, erdhën në radio. Dhe në ato kafet tona të mëngjezit me koordinatorin ton të jashtëzakonshëm, mikun e gjithë këngëtarëve, Alqi Boshnjakun, Kurpinim, njoftëm edhe babain e Besianës, Qani Mehmetin. Dhe duke pirë kafe, sigurisht nuk bisedonin vetëm për ngjarjet e Kosovës, çfarë ndodhte atje, po bisedën dhe për artin, dhe në periudën që do të organizoni festivalit e para, biseduam me këtë si mund të bëjmë të sjellim se asnjëri nuk njiftim këngëtar nga Kosova. Për të ardhur në festivalin e Rëtëshës. Për të ardhur festivalin ton, të vetëmin person, festivalin ishte Neçmi Pagarusha që unë e kisha pritur në opera në herën e parë, ku kisha qenë atje për para në ngjarjeve të rënda se të largohesha, edhe një grup tjetër. Atëherë, me që një unë organizuam sjellin e një grupi këngëtarësh të parë. Që ishin ato këta këngëtarë që erdhën me Neim Krasnikin, në fillim me Mirie Brahën, duke lidhur gjymtyrët e kombit me pak fjalë. Po, e gjithë këta këngëtarë që erdhën e që u zgjerua. Kështu që ke kujtime të bukura. Kështu që kam kujtime dhe pastaj Besiana erdhi studente këtu. Dhe ishte nga ato studentet që kishte aftësit mira vokale si dhe shumë të tjerë dhe erdhën përfituan në opera dhe të rjetën time unë kam marrë vazhdimisht, kam pasur audicionet e hapura dhe kush ka dashur të vijë nga Kosova, kanë ardhur tenor, kanë ardhur bariton, si dhe gjithëra shtëpia e operës shqiptare ishte shtëpia e gjithë shqiptarve, por të shqiptarve të integruar, sepse nuk mungonin dhe të huaj të tjerë, të më thënë, kjo është pjesë asaj filozofisë time të bashkëpunimit. Atë që më përpara nuk realizohesh dot, tashmë koha e re që kishte ardhur e realizonte dhe kjo ka qenë ajo që unë kam bërë kudo. Nëse kthen kokën pas në drejtimin e operas për një periudhë të gjatë, çfarë do të bëje pak më ndryshe se ç'e ke bërë? Unë ajo që do të kisha dashur, nuk mund të them se nuk i realizova. Ato të mijet, kisha vënd disa piketa që i kisha pasur që kur kisha qenë erën e parë, pa të bërë atër një plan 10 vjeçar, se kështu me ndohesh që të ishim punën edhe të shkonin. Dhe e fillova pikrisht atje ku e kisha lënë, paka shumë.
ideja time ishte që në radh par veprat shqiptare duheshin të ishin pjesë e operës, se kishin 20 vjet që asnjë vepër ishin gjithçka e mohuar, sikur ato nuk ekzistonin. Se ekzistonin ose ishin gjithçka që nuk i përgjigjesh kohës, kurse unë mendoj që muzika e madhe është për gjitha kohët. Kur ne kemi muzikën baroke me mijëra vjet përpara, domethënë kaq më shumë këto. Një kjo. E dyta, ishte që repertori operës nuk duhet të jetë repertori i një teatri sa do i mirë, po të një shteti tjetër përballë ne. Të themi, nuk duhet të jetë, duhet të jetë një repertor që merr vlerat nga gjithë muzika botërore. Pra, universal. Universale. Keni një projekt sa afërmi? Projekti fundit që kam patur ishte vjet me Universitetin Europian të Tiranës, kur unë për disa vite dhash leksione atje, dhe ngrita një trup artistike, se atje ka një departament të artit. Dhe për herë të parë nxora në një koncert në katedralin në kuadrin e aktiviteteve që u bën Tirana si kryi qytet i rinis, edhe me mbështetjen e bashkisë përkatëse. Dhe kjo ishte i fundit. Në këtë periudhë janë përjetuar, kam detyrime, ndërkohë kremtova 120 vjetorin e lindjes babait tim, që nuk ka të bëjë thjesht me respektin tim për babain tim, po për brezin e iniciusve. Mendosh që për shembull ka emra shumë të rëndësishme në muzikën tonë që kanë filluar një drejtim 10 vjet përpara të tjerëve. Mirpo 10 vjet një histori, domethënë ti ke qenë mbas pavarësisë, në të ke qenë kone e perandorisë otomane, ke qenë dhe pra atë si që vlerësoj dhe kompozitorët e parë veprat e cilve i kam ekzekutuar, Palo Kurti, të tjerë, Franonoja, Fanoli, e gjithka, kam vlerësoj dhe këta njerës. Dhe kjo është një kaos të imje që historie e muzikës të shkruhet ajo që ka ndodhur dhe ajo që thot italiani averum po di fantazie, të kesh fantazi, shkruhet të që është, pastaj me fantazi të ne ndimoj, jo mbuloj. Dhe kjo është gati-gati shkon deri në revolt nga disa gabimeve dhe shkencore që bëhen këtu nga njerës cilët i shërbejnë, si të thua, karierës të tyre më shumë se sa të vërtetës. E kjo është e trisht. Kjo është jeta. Cili është mesazhi që jepni së fund me artistëve të rinj, të cilët realisht duan të ndjekin edhe gjurmët tuaja? Unë mendoj që artistët e ri dhe sot ka mundësit janë të shumëta. Mundësit janë të shumëta sepse se cili mund të gjej vetën e ti në përputhje me këtë mozaik të madh që ka jeta artistike, ka një mozaik. Dhe duhet të luftojnë. Sot është një gjë që lufta që bën ti për afirmimin e vlerave, si pas kapacitetit, si pas përgatitjes në radhë parë, është shumë premtuese. Shkolla duhet të siguroj këtë rritje të nivelit, po shkolla s'ka çfarë bën në rast se nuk është elementi i vetë që punon. Unë gëzohem sepse ka në realitetin tonë djem vajza të reja shumë të përgatitura, që përfitojnë edhe nga mundësitë e specializimeve, nga mundësitë e ndryshme, dhe kaq sa çka dhe një nivel mediokër edhe të ultë që nuk është i pakët për fakt të keq, kaq ka dhe element të spikatur. Unë i shoh me simpati shumë madhe dhe gati të gjithë përpiqem t'i bëj miq të mirë. Pikërisht sepse një dëshirë, një njeri që të përkrah pa pasur nevojën e përkrahjes time, po sidoqoftë respektin që kanë mua, kjo më gëzon shumë. Dhe ky është mesazhi tim që duke ditur të thithin atë që është më e mirë nga ata që kanë lënë një emër, që kanë bërë diçka, këto të ecin përpara. Dhe mundësisht mos ta shohin karrierën e tyre vetëm si një karrierë individuale, por edhe me këtë veshje se Shqipëria ka njerëz të pakët. Ne s'kemi asnjë njeri të tepërt këtu. Përkundrazi, mendoj se të gjithë japin, kanë mundësi të japin kontributin e tyre. Me këtë mesazh shumë të vyer tuajin, unë mbylli këtë mesnatë me ju dhe ishte vërtet kënaqësi, maestro Gjani Cicco, që ndave këtë rrëfim me mua. Faleminderit. Faleminderit dhe unë i marë sinqerta vlerësimet tuaja dhe për mua dhe unë po shkoj tash në shtëpi dhe më thënë
por nuk pensoj se do flej sonte, se do të kujtoj gjitha këto biseda që kemi bërë bashkë këto shumë të apta, të sinqerta. Faleminderoj, Leontina. Faleminderoj shumë për sinqeritetin. Faleminderit.